Those in favor, please raise your voting cards. Malta u pranua. Pasaj radhën e ka Kosova. To the Assembly of Kosovo. Kryesuesi pyet kush është për. Those in favor, please raise your voting cards. Shumë fletat e kaltra ngrihen lart. Pastaj vjen radha për ata që janë kundër. Thank you. Those against. Nuk shihet asnjë dorë që ngrihet lart. Duhet ditur nëse dikush është as për e as kundër. Abstentions. Abstenuesit janë disa, por jo shumë. Please raise your hands. Kur edhe këta kryejn mblidhen votat. One against, 14 abstentions. Del që vetëm një ka qenë kundër e 14 abstenime. Please agreed. Thank you. Kjo nuk mjafton për ta penguar avancimin e Parlamentit të Kosovës nga të qenit antar vëzhgues në atë të asociuar në Asamblenë Parlamentare të NATO-s. Congratulations, Assembly of Kosovo. Aktualisht, antarët e asociuara në këtë mekanizëm janë 9 shtete, në mesin e tyre edhe Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Asambleja Parlamentare NATO-s, ku Kosova avancoi statusin e saj, është institucionalisht e ndarë nga Alianca, por që shërben si një lider rëndësishme me saj dhe parlamenteve të vendeve antare.